që keni qenë përfituar dhe ju sot e kam një vendim skandalës të i kuvendit të Republikës Kosovës, cili ka një kohë që funksionon si kuvend dirigjent dhe sot ky jo legitimitet u shpreh edhe përmes dhunës së ushtruar bashkim deputetëve të Republikës Kosovës, deputetëve të opozitës së bashkuar, me që rast 11 deputetë të përjashtuan në mënyrë arbitrare nga kryetari i kuvendit dhe të gjithë deputetët përhoqën zvarë nga salla e kuvendit dhe të pamundsuar pjesëmarrjen në një seancë. Pas nxjerrjes së deputetëve nga kuvendi i Republikës së Kosovës, koalicioni qeverisës vazhdoi me votimin, që ata po e quajnë votim për presidentin e Republikës, me që rast votuan për Hashim Thaçin si president të Republikës së Kosovës. Ne konsiderojmë që ky nuk mund të jetë presidenti i Republikës së Kosovës. Zgjedhja e tij u bën në mënyrë të ndryshme, u bën me intervenim të dhunshëm fizik karshi deputetëve të opozitës, u bën me intervenim të dhunshëm fizik karshi qytetarëve të Republikës që ishin mbledhur në protestë që nga dita e martë, si dhe u bën me përmes një terrori psikologjik të tmerrshëm karshi deputetëve të tjerë, të cilët siç e patë në anën e parë refuzuan të lapin votën për ta zgjedhur president Hashim Thaçi. Çështja e dytë që u bën pas është që presidentin e Kosovës e zgjodhi në fakt bekimin nga fuqishë. Hashim Thaçi sot është president për shkak të pranimit të tij si president të Republikës nga lista serbe e urdhëruar nga Aleksandar Vučići, kryeministri i Serbisë. Rrjedhimisht sot Kosova e ka në majë të shtetit një njerëz i cili nuk do të ishte aty pa përkrahjen e qeverisë së Serbisë. Ne konsiderojmë që ajo që ka ndodhur sot në sallën e kuvendit dhe që ka ndodhur sot në përsheshjet e Prishtinës është një proces jo legjitim i ushtruar përmes dhunës policore të urdhëruar nga pushteti dhe si i tillë është një proces i cili vetëm sa e ka filluar edhe më shumë krizën në Republikën e Kosovës dhe vetëm sa e ka rritur edhe më shumë irritimin e qytetarëve karshi kësaj klike të përbërë nga Thaçi dhe Mustafa që i kanë uzurpuar pozitat udhëheqëse të vendit. Ky fillim i kapjes së shtetit nuk do të kalojë dhe qytetarët e Republikës Kosovës, të gjithë ata që kanë marrë pjesë në protesta, të gjithë ata që do të bëhen pjesë e kundërshtimit nesër, do të ngallënjejnë kundër kësaj klike uzurpatore në krye të shtetit. Ka disa muaj që në Kosovë është forcuar një zë opozitar, por edhe një kundërshtim që është më gjanë se sa veç opozita. Kundërshtimi është adresuar në tema tani me të njohura për qytetarin në bashkinë e komunave serbe, me shumicë serbe, e njohur si zajednicë dhe në demarkacion, me mal energji. Gjatë këtij kundërshtimi kuptohet se të gjithë ne kemi pas në mendje gjendjen e rëndë në Kosovë, pra shtetin e kapur, politizimin e skajshëm të institucioneve, shkallën e lartë korrupsionit. Pastaj gjendjen e rëndë në ekonomi, mungesë investime, vështirësi për prodhues vendor, papunësi të lartë. Një gjendje jo të mirë në ende ligj. Ne e dimë që ende në pjesë Kosovës të mos veri, vazhdojmë me improvizime në ende ligj. Kemi shprehë shqetësimin tonë për ombrellën e sigurisë, mos votimin e ushtrisë së Kosovës. Ende s'kemi ushtrinë e Kosovës të votuar. Po ashtu e dini edhe është konstatimi të gjithëve se qeveria, regjimi Mustafa Thaçi ka ndërtuar politikën e jashtme. Pra Kosova e përfaqësuar deri më tani nga zoti Thaçi, ka dështuar në marrjen e njohjeve dhe ka dështuar po ashtu në antarësimin UNESCO. Çka është më së keqi, dy veprime për cilat opozita është ngritur në këmbë e për cilat qytetarët kanë kundërshtuar, janë vërtetuar më si antikushtetuese. Bashkia e komunave serbe, marrëveshja, është jonë përputje me kushtetutën në gjitha njerët e veta. Shkelqët e kushtetutës, ata të cilët qytetarët i shkarkun që kvorumi i 17 shkurtit është legjitime, jo kjo që kemi pasur, që nuk i ngjason një parlamenti, ata e gradun vetëm, pra e vetëm malar, nuk është kjo ngritje, u mendoj kjo është vetëm barikadimi tyre, sepse ata dinë se çka kanë bërë, si kanë ardhur deri këtu, dhe e dinë se ndëshkimi qytetar do t'ju vjen një ditë. Pra ne nuk jemi të habitur me veprimin e tyre sot të parlamentit dhe e dimë se në këtë kaos tonën me kundërshtu kapjen e shtetit do të përballemi me sfida si kjo dhe në tarmen, por jemi të vendosur që të vazhdojmë deri në
zbrapsje në këtyre që kanë kapë shtetin dhe demokracinë në Kosovë. Sot, disa nga kolegët deputet e shuar një rast madhe që e patë për që shërbyrë vend i tyre. Në vend që ata sot të ishin në nivelin e detyrës për ta nxjerrë vendin nga kriza, duke refuzuar për të votuar kandidatin e propozuar nga koalicioni dhe për të çuar vendin zgjedhje, ata ju nënshtruan presionit, ju nënshtruan logjikës politike që faktikisht u ligjet me koalicion dhe filluan edhe më shumë krizën në Kosovë. Sot në Kosovë nuk është lajmi i për zgjedhjes dhe fati individit. Sot faktikisht lajmi i keq për Kosovën është se Kosova jo vetëm që nuk u largu dhe nuk po shihet mundësia për të dalë nga kriza, por nga sot Kosova është edhe më shumë e filluar në krizë politike. Sot Kosova në këtë rast e sidomos koalicioni qeverisës provuan për të shkuar deri në fund, duke zgjedhur për president njeriu i cili ishte kreatuar i krejt kësaj situate të krijuar deri më tani. Ata mendojnë që kanë zgjedhur kryet vendit një president, në fakt sot kryet të Kosovës kanë tentuar me fundjenin se dhe është shkelësi kushtetutës. Ne çka po them është që do të vazhdojmë angazhimin tonë, do të vazhdojmë aktivitetin tonë, do të vazhdojmë kauzën tonë për të vazhduar e të rritur shpresën e qytetarëve të Kosovës për ndryshim. Edhe unë jam i bindur që ndryshimi do të jetë shpejt. Tashmë kauza opozitare, siç e kemi thënë shumë herë, ka kaluar në lëvizje qytetare, dhe askush dhe asgjë nuk mund ta ndalë qytetarët e Kosovës për të shkuar drejt ngjalljes së shpresës dhe kthimit dhe bërjes së realitetit asaj shprese, duke shkuar drejt zgjedhjeve të parakoshme dhe duke larguar këtë regjim i cili është, siç kemi thënë, antikushtetues. Dalja nga kriza është janë zgjedhjet e jashtëzakonshme dhe vota qytetarëve të Kosovës pastaj do të përcaktojë këtë qeverisë. Mbi 70% të qytetarëve të Kosovës sot janë të pakënaqur me zhvillimin që ka ndodhur parlament. Në mënyrë të dhunshme me skenat që të kemi parë, jo vetëm sot, por edhe ditët kaluar, Kosova si ka imponuar, po tentohet të imponohet gjaja institucionet e cilat kujdesen dhe të për shtetin. Ishte një derë e vogël, që ishte institucioni i presidentës, e cila tentonte ta luajë rolin e saj, dhe një mundësi për të dalë nga kriza. Nga sot, siç e thash, po mbyll edhe derë e vogël dhe praktikisht Kosova u futi në krizë edhe më të politik.